me përmëndojme respektuar. Prandaj, unë edhe këtë piesë e pata parasysh kur e thash ma erë që nështë ashtë mirë me mendua edhe me shty. Sepse ti s'po je në gjendje një incident ma të vogël me kontrolua, si do me kontrolu një incident ma të madhë. Pa të më dhe rastin e herës të kalumë, kur i qumë një sitë në veri, u flasë Kosova, kur i qoj një sitë e veta policore në veri. Ajo blokad ka qenë edhe për neve si një mësim, që duhet me nxjerr prej asoj situate. Sepse na shpeshherë shohim gjonat dhe i flasim prej një niveli jashtë strukturave të shtetit. Edhe unë, edhe Negji, edhe gjithë ne që flasim këtu. Mirë po ne disa që kemi punu mrena aty në strukturave, i dim edhe disa gjonat tjera që janë tepër të rëndësishme me i kuptua. Sepse aspekti taktik i realizimit një detyre nuk është i lehtë. Duhet me mendu mirë, në qoftë se ti mendon që i konfiskon automjetet. Kjerën e kaluar ishte kritikuar kjo taktika po, e njësite, po, sepse hynë dhe mbetën në ublokun. Në ublokun, të ngujuar themin nga barikadat dhe qytetarët. Edhe kësaj herë ketë njëtjin paralemrim. Mirë po kjo nuk duhet me na zbraps në pensionimeve tona. Vetëm duhet me na vedisua dhe me na këthjel pak me gjithë një zhjili ma kreativë, ma të mirë. Por edhe në qoftë se vendos kryeministri me u futë, atëherë duhet me mëndu mirë për pjesën taktike, operative dhe taktike, qysh me realizu, me siguru ato rrugë, në mënyrë që mos me u bloku policia, në mënyrë që mos me pas viktima, sepse kësaj here ka mundësi që të ketë edhe viktima. Pse ka mundësi? Unë e thash, Vučićit i duhet një arsytim para bashkësisë ndërkombëtare, dhe ai nuk e ka fare për pra, po thonë që mund shkoj deri aty që tani, këtë viktima? Po të një skalim i vogël i situatës, po. Pse? Nuk i kushton servis kur gjë disa kriminel me i fut edhe me vra në i policë. Pse? Edhe një nxavë dikush ata kriminel, Serbia nuk qanë kokën për ta. Mirë po në tjetër nënë nxjerë benefit e kënej. Sepse akuzon shtetin e Kosovës për vrasjen e dikujtë atje, po mund të na vritet edhe nga i policë. Me gjithse kjo, se mund të na vritet nga i policë, kur përfiton shteti, unë vetë kam qenë ushtarak, nuk ka fara rëndësi, unë paguam për me shkue me kry një detyrë, si ushtarak, ose dhe polici. Por detyrë e qeverisë është me mendu cili është përfitimi maj malë për venin, për shtetin. Edhe mos me randë, është ta në lojen e... Kur për venen, kur përmendet në rreziku për viktima, realisht është paralelë me freshëm, është shumë serioze. Është serioze. Shpresojmë të mos vijë deri atë. Mirë po, ju keni informat që herën e kalume ka pas njerëz të armatosur aty. Ka informata që edhe tash ka. Njerëz të armatosur, njerëz të maskuar. Të maskum, edhe të frymzum për një sulm eventual. Prandaj, qeveria duhet me mendu mirë, a ja vlen me qu një sinë atje, apo ja vlen me o marrë vesh me mishtë Amerikanë edhe me ndëgju këshillat e tyne. E përmenëm Zotin Escobar këtu pëmduket, Negji e përmeni, mirë po sot ka reagim edhe prej ambasadorit Amerikanë në Beograd, i cili përveç që thotë se e kemi këshillua, thotë jemi edhe i zhgënim me vendimin e kryeministrit Kosovës, me ambasadori Hill. Dhe kjo mendoj që është një deklarat pak ma e drejt për drejt, se sa kolegëve ti para prak që këshin deklaru qoftë pe i bashkimit evropian, qoftë pe i shërbeas. Pa, Zotis Spajus, pra mund...